Shkosh mjetë, shkosh shef kantieri. Si janë ato plesh një talino. A, ty po, që nuk fa njëtë, ashtu dhe doja, du pa në i kantier, shkosh shef i kantier, zjerë më matë të njërës, a ti të lajke. Se po thu smunesh, po thu që smunesh dikush që është qashtu i nësështu. Gjo, nuk ta, mos e mërë si krasimë, se s'ta thash për, nuk ta thash për këte. Nuk ta thash që të, që t'jesh milionere në Amerikë, thash të jo. Thash, thash për milion e jetesës, mos me ndonë se jetë plak ose, ose shumë e madhe i 60 vjeqe. A, në jetesën e futura. Nëse, po, nëse ti e kemë mënyrë në jetesës mirë, këtë po mundu e në thënë, po flasë për legët fare. Nëse kemë mënyrë në jetesës mirë, nëse ke truri në regullë dhe kemë bajt aktiv gjithë kohës, 60 vjeqe jam iris e mua, po thëmë prapo. Unë mund të gjemë plak. Po, ne nuk e majmë mirë. Po, pra, këtë po thëmë. Po, jo, ma varet qa bën jetë, e kushonë. Nëse kemë jetë aktive dhe 60 vjeqe, po, un kam mish për shumë Goni, Gon Laga. Goni është djaliri ola, që të thua? Ti thua është Goni dhe i matë? Është djaliri ola. Po dhe këtë është mentaliteti. Jo, më është e mënyra jetesës që bënë. Sa e banë truri në punë, sa u shqenë, sa shëndetë që ma, se di, sa sport bënë. Sa mediton. Zdoj që është mindset jo. Edhe sa optimist je. Për po që saj? A mediton të? Je 15 djerë si 20, je 20 djerë si 12. Edhe këta? E bëjnë një gjese për një mëzirë. Sa ju në historik, në i raldojë një stedjë. Se më pjota mediton. E bëjnë një gjese mëzirë, dhe shumë. Po pra. Telvona, të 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 buhaj gona. I po zakonisht, o Romeo. A e konë të dëkona. Kur që anë një këtu? Qa? Se di, anë, nuk e di. Nuk pëllqen dhe apërë me që kupës. Qa ore, pak a shumë. A ke provua veç të se më. Kur hapet muzika, e një apërë me gjithë? Unë në pa jam e shkata rrëma. Pa, e gjithë nëjë. Se kur? E një muzikë në të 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 Po si që nuk mund të qëja tas meditim, se e kam bërë vetë në shpirë. Mura në këto forest music që në... Qa bërë meditova? Okej. Ky ishte meditimi. Sa të zgati? Nesër jam shkuar në këtë situatë. Okej. Ka shku, ka shku. A nja, buni në ndryshim kështu, asë të përqej? Jo, asë kisha më nerva të apërvoja. Tem drejtë. Okej. Tem drejtë, drejtë. Okej. Ti mediton? Po shumë. Bravo. Bëndë yoga kështu që është? Yoga jo, fitness bëj, ama me meditu shumë këm qef, ama jo me dhe për afirmime, s'dija kini nehe, që janë afirmime, kështu që beson për shambull që ka do që e menon e tërhek me të ndodhë, ligje atrakcionit e këto, e tani kur i shkruun për shambull sanët që... Njësë të njësë qërave, së në në kështu. Po, ama jo kështu për shambull që ka dënë ti, po let's say e ki një ndër, edhe e shkruun në fletore, taman si kur është që tash, për shambull falim dhe i të zëzë, që qështu qështu jo më të knu, që apë dihune me një skenë që të pëlqenë shumë, ose me qëtë artist, edhe më ndej shkruun dhe të herë, për shambull, edhe saher që i shkruun që ato sena, ato buen ma powerful, e nuk dush mu nëllë, disa në fakt jënë për një me të ndurë, kështu. Oke, se bëjnë të fanë, vë që manifestoj. Po, da. Gjera që duaj manifestoj, po tjetë, shumë. Apo? Androj, manifestoj. Nice. Manifestoj që të dy, në gjesë drek dark. Atë, ndodhe, në? Gjitë muonë funksionë. Në duke cikur do t'i jetoj, në duke cikur po i jetoj. Edhe kur i arje, pasaj të muonë, këte kisha. Se kam jetoj që t'kosë. Po, dhe se nuk, ja. Nuk është që... Këte për i po meditimin jo. Ani nice, edhe kjo është... Kjo është actually shumë loj meditimin se jetën ku në të kalu kohën në trunin të një vend të mirë. Meditimin në fëtë që ka në fëmë, përshë. A dhe mëse? Po meditoj. Jo në duke medituar. Më mërë një kush telefon, o vla së të apa se po meditoja. Qa thua, loj? Nësë ka ma zi për njësë që meditoj. Jo, jo, po kuptoj. Jo, po pra... Se më shështë disë, isha të medituar. Po?
A, mirë, a do... Jo, të pjesë kështu, a do të vim nga shpia? Mirë, ta i bene. Jam shumë mirë. Nuk ka zi të keqë, jo? Jo, jo, s'po. Jo, jo, grupë normal, se vëtale. Jo, shumë të vim. Ja, kom nis tani dit me meditu ta elshova një video në YouTube, a den?